Përshëndetje nga kuzhina Nirit. Sot kam vendosur me ndamë juve dhe një recetë shumë nervojshme, një recetë shumë kërkuar prej motrave, prej vllazëve që më ndjekun gjithmonë me recetat e mia. Unë si çdo ditë që eci, vrapoj, bëj sport, po ashtu edhe në fundjavë kur të kemi pushim bashkë, kënaqem, dalim në natyrë, në bjeshk, shëtitem edhe gjithmonë hasi në një bimë shëruse, ku edhe gjithmonë e ndoj me juve atë recetë. Për sot kam vendos me ndoj me juve një recetë, pra, me farat e hithrës. I shefni pra, i kom bledh hithrat, plot fara, mashallah, pa pare, në natyrë, vetëm i mbledh. Kjo recetë, pra, vlen për juve, si të rriturit, ashtu dhe për fëmit që janë anemik, e kimi një edhe nina gjdo ditë mu, se më kanë thonë vetë motrat, oj neri, djali jam për më rrinë shumë dzbet, është anemik, jo më konë të mje, ku më ka qitë si rupë, më ka qitë tableta, oj motra, nuk është gjithmonë zgjidhja, por bismillah, më niste mjeku. Kur, unë për veti, 100 vedo i kom postue, 100 heri, ku nështë ama shumë e kom përmend, veç me konë në një operacion që s'kemi diçka mjetët të shpia, se sa për qef, kur, gjithmonë provoj mas pari me recetat bimore, mjekësis popullore që janë 100 herë ma shumë edhe ma të mira dhe ma të shëndechme që kanë efekt si kurse vetëm tableta, më morë infuzione, antibiotika, që tybe ma shumë që katërojnë, se sa qërojnë, kështu që përgadit në këtë recet, si për fëmit që kanë munges hekur, janë anemik, probleme me pagjaksin, pra, i merni, kështu, 50 gram farat hithrës i terni dykun, bën edhe të fresta, kështu, 50 gram farat hithrës, mandej 100 gram me badem, për ndryshe mandel ose bajome, pa krepçi janë, 350 gram mjolt, natyrale që është, si dhe 2 limona, i pastroni mirë, longun e 2 limona bio e ndrydhni. Kare që ta përbërës që i përmena, edhe një herë për përmeni, pra ju nevojitën 50 gram fora të hithrës, 100 gram bajome ose badem, pa krip, 350 gram mjolt, si dhe longun e 2 limonave. Kretë këta përbërës, i përzini se bashko i qetni në një kavanoz qelqi edhe kavanozin e leni pra në frigorifer. Përdorimin e bani kështu, nesërmen e bani përdorimin kështu, për fëmit 3 herë nditje nuk o lidhe para buke ose mbas buke, ja japni nga një lukë të mesme nga kjo përgaditje, kurse për të rriturit e merni nga një lukë të gjelës, pra 3 herë nditje. Përgatit një këtë recet edhe si në gjdo recet tjetër që e tha me ceku për efektin bindin i vetë. E di që ka postoj edhe e di efektet e tyre, kështu që zemra ime si gjithmonë ka qef me ndo me krejt vlozën e motra recetat e dobishme për krejt. Juve ju përshëndes për zëmërsisht, ju falenderoj për çdo pëlqim të recetat mija, faleminderit për komentet e bukura, për krahin që ma bani deri në recetën e radhës nga kuzhina Nirit, ju them, miru pofshim.